الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له بيده الخير وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير داع إلى ربه بالحكمة والموعظة الحسنة فكنا بفضله خير أمة أخرجت للناس اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وسار على نهجه إلى يوم الدين فلندريمي تكون الله تجل شأنه كريوسي تابسلوت تجسيس كريوسي تديتس دناتس Krijuesit e dynjas dhe ahiretit, krijuesit të dënimit dhe shpërblimit, krijuesit të gjitha atyre që dim dhe nuk dim, krijuesit i cili na mësoi që të jemi njerëz të adhurueshëm ndaj tij dhe që ibadetin dhe obligimin e urdhrit të tij ta zbatojmë me kënaqësi gjithmonë në jetën tonë. E falenderojmë dhe lusim në vazhdimësi që të nëmbaj të udhëzuar në udhëzimin e ti, deri sa të takohemi me mëshiren për fundimtare të ti në ditën e gjykimit. Dëshmoj dhe deklaroj që Allahu është një, është i vetëm në sundim dhe është i pashoq krijues absolut i të gjithave dhe gjithë shka që ndodhë, ndodhë dhe zhvillohet si pas caktimit të ti. Dëshmi të sinqerë të bëjmë birovin e ti Muhammedin të virin a Abdullahut dhe Aminës të cilin Allahu Gjellëshanuhu e zgjodhi dhe bëri vule pejgamberis, pejgamber që e dërgoj gjithësis në barë, dërges kjo që erdi të këne për plot këshi i lurësi dhe menquri, cilësi këto të cilat kushdo që i përqafon, i mundëson vetë vetës e ti që të jetë në mesin e ummetit më të dashur të Allahu Gjellëshanuhu. Salavatet, selamet, bekimet të Allahut për shëndetje tona, qofshin të drejtuara gjithherë mbi shpirtin e zotëriu tonë, Muhammed Mustafa, salehi salam, të familës të ti, të shokve të ti, të atyre të cilët ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti, dhe stolisin veprën dhe jetën e tyre si pasionetit të ti, deri sa të ketë natë dhe ditë në këtë gjithësi. Të ndërshëm besimtarë, po jetojmë në një botë të trazuar ndërmjet nderit të respektit, tolerancës dhe anës tjetër negative. Natyrisht që njerëzit e manifestojnë jetën e tyre në atë që ata e mendojnë se është më e mira për ta. Por neve si muslimanë, si robë të Allahut Gjellëshanuhu që e pranojmë të krijues fuqiplot dhe librin e ti udhëzues për jetën tonë dhe pejgamberin e ti u praktikues i asaj çfarë duhet të bëjmë ne në jetën tonë, duhet të kemi kujdes në këto turbulira, në këto trazira që globalizimi ka rrok njerëzimin gjithandej dhe pothuajse po shkrihen vlerat dhe identitetet e njerëzve çdo ditë më shumë duke u tjetërsuar njerëzit në atë që nuk janë vetvetja e tyre. Një gjë e tillë për fat keq po ndodh edhe me ne. Në pakujdesin tonë dhe në mos fuqërsin tonë ne ngadalë po tretemi dhe po rrëshqasim drejt asaj që të harrojmë vetveten tonë, kush jemi, çfarë duhet të bëjmë dhe ku jetojmë dhe çfarë duhet të punojmë në jetën tonë. Ska dyshim që njerëzit gjithandej në përbotë bëjnë përpjekje të më të mira që vetveten e tyre ndershëm me sinqeritet dhe punë ta ngrisin më lart dhe ta ndërtojnë vetveten e tyre fuqishëm dhe të bëhen të zot të vetvetes dhe të jenë shembull për të tjerët. Kështu që një gjë e tillë është e kërkuar edhe prej nesh si musliman, si robër të Allahut i Gjellëshanu që ata adhurojmë dhe ati mbështetëm dhe prej ti falje dhe mbrojtje kërkojmë. Falja, mbrojtja dhe ndimat madhët Zot nuk mund vije
tek një brez, tek një gjenerat, tek një popull i cili diçka tjetër ka në bazament e diçka tjetër punon në konkretizim dhe diçka tjetër mendon në mendjen e ti dhe në një mënyrë këtë ndryshe shtiret se është i tila për i këtil. Luhat shmëria është gjëja me keqe që njerëjun e tret drejt asaj që ai duhet të finalizoj në jetën e ti. Prandaj islami, feja që i përkasim ne, është e plot e përmbushur me të gjithat mirat dhe janë të plot dhe të përmbushur me mirësit e pakufishme, vetëm ata që përqafojnë rëndësisht dhe me plot kuptimin e fjales dhe punës dhe jetës e tyre, e praktikojnë këtë këshil hynore të Allahut Gjellëshanuhu dhe me të ndërtojnë jetën e tyre. Për t'jetuar muslimon, për t'i thonë vetë vetës muslimon dhe për të përdor ushqimin e muslimanit, për të ushqyer me ato që janë haram në fejnë tënde, dhe për të bërë vepra dhe gjërat të tjera të jo muslimanit të cilat janë të ndaluar apashtu në vend tënde, janë gjëra kontradiktore këto që tek ne pëndodhin dhe ne nuk po i vrejmë ose neve po na duket se po emancipohemi, ose po ngritemi, ose po zhvillohemi dhe po avansohemi në kulturë. Kulturat janë të ndryshme. Ka kulturë që muslimonët të zhvillojnë në principet të tyre, të krishterët të zhvillojnë në principet të tyre, brahmanistët, korpucionistët dhe fejt tjera budistët, çfarë ka në si përfaqën e tokës, e festojnë në principet të tyre. Dhe mua nuk me ka rastis, dhe as nuk e kam të ditur, që ndonjë kulturë, e ndonjë civilizimi tjetër, të merë diçka nga ajo që është islame. Për kundra e saj që është e mirë dhe është e drejt dhe është parimore dhe shëndosh dhe është hynore. Por mu më ka rastis dhe më shqetson shumë fakti që muslimonët, atë që është e tyrja, nuk e kanë respektin për te, atë që nuk është e tyrja, e punojnë. E zbatojnë dhe ndihen me të krenar dhe harrojnë se po gabojnë dhe po bëjnë gabim të madhë, sepse vetë vetën e tyre po atjetërsojnë në diçka që nuk është e tyrja. Prandaj, rrëz zhvillimit të nderit, transparences, tolerances, mirë kuptimit, bashkjetesës, të gjitha janë këto elemente që i përkasin çdo populli, çdo feje, çdo kulture, edhe muslimanit i përkasin, për t'ja uruar festën dikujt, për t'i marë pjesë në varrim dikujt, për t'i marë pjesë në gëzim, në aheng familjar dikujt që nuk është musliman, është e drejt dhe është civilizim dhe është punë që njeri ju duhet marë pjesë, por natyrisht me principet dhe me kulturën e ti, për ta prezentuar vetë vete në mesin atyre që nuk është ky prej tyre, por është prej diçka fi tjetër, por që i respekton ata. Po për fatë keq, kështu nuk pëndodhë me ne. Ne nuk jemi këta që respektojmë të tjeret, por ne jemi ata që a bojmë punë të atyre të tjerve që edhe ata vetë nuk i bojnë në mesin e tyre. Dhe kjo është një turbulir, kjo është një trazir, kjo është një çrregullim i mbrendshëm kulturor i identitetit ton, fetar, i dashurisë son, ndaj fjales së Allahut Gjellëshanuhu dhe ndaj praktikës se pejgamberit alehi salatu salam i cili e punoj, e praktikoj, e konkretizoj dhe atë në ala e manet që ne në jetën ton të tilë të ndërtojmë dhe të tilë të ngritëmi dhe të zhvillojmë vetë vetën ton. Sot jemi në këtë situatë ku bashkëpunimi, lidhshmëria ndërmjet njerëzve, gjuhëve, kulturave, civilizimeve duhet të jetë e patjetërsueshme e mirë në raportet më të larta ndërmjet nesh. Por jo lënia vetvetes dhe asaj që është e jotja për të punuar atë të atij tjetrit, për të hyrë në hatër ose për të hyrë në qejf, ose për të bërë i mirë para ti e për të bërë i keq para Perëndis dhe për të bërë i keq para vetvetes tënde. Prandaj besimtarët e ndershëm, neve duhet të edukojmë vetë vetën, të angrisim dhe të akalisim vetë vetën në atë që në bënë vetë vetëja jonë, me qenë vetë vetëja jonë, dhe që të tjerët me ditë që ne jemi këta që jemi, dhe kur të marrin respektin nga ne, me ditë se prej kujtë po e marrin, dhe kur të marrin respektin prej tyre, me ditë se prej kujtë po e marrin, dhe falënderimin me qenë i ndërsjellë. Kjo punë
Nuk ban të harrohet, nuk ban të neglizhohet, kjo pun duhet të zhvillohet, kjo pun duhet të rritet. Me këtë duhet të ngritemi dhe me këtë duhet të jemi pranë njëri tjetrit, sepse mbi të gjitha, jeta njerëzore është jetë njerëzore, por jeta fetare ka karakteret e veta që dallon feja nga feja, që dallon vendin nga vendi, adetin nga adeti, gjuhën nga gjuha, ngjyra nga ngjyra, ushqimin nga ushqimi, veshja nga veshja dhe kështu me radhë, për gjitha atyre elementeve tjera që ne shoqërohemi me to në jetën tonë. Por, me i praktisë tonat dhe mu rekë pas të hujave, nuk në banderë. Nuk në ban krenar dhe nuk në ban qenje të duhura në mesin e qenjes njërzore që egzistojmë si përfaqën e tokës. Prandaj kërkesa e jonë duhet me qenë që ne jemi robër të Allahut Gjellëshanuhu dhe lundrojmë në ditë, në javë, në muaj, në vite, në shekuj, si kur lëndron e gjithë bota njërzore. Dhe nga njërzit, më të mirët janë ata që më smiri punojnë me ndërshmëri dhe me nderë përpiqen që vetë vetën e tyre të ndërojnë dhe të ndërtojnë dhe të zhvillojnë dhe të angrisin dhe që me këtë zhvillim t'i kontribojnë njerëzimit në përgjithësi. Neve akoma jemi dur zgjatur para tyre se kush na ndihmon, kush na mbron dhe kush punon për ne e ne rrim parazit. Prandaj, i uroj vetë vetës time për balë lodhjes dhe për balë gjitha atyre katrahurave dhe gjitha atyre të padëshirura që kanë ndodhë e që kanë shkua, që ne trinisim dhe trikthejmë vetë vetën tonë të përmirësuar nga situatet e padëshiruara dhe nga organizimi mirëfillt që na bën me blerë të gjithve për një herë para të madhit Zot dhe që të arrijmë dhe të ngrisim vetë vetën në atë nivel me të cilin dëshmojmë para botës e civilizuar, se dhe ne jemi pjesë e një kulture e cila meriton për të pas një qasje respekt dhe për të pas një dashuri dhe për të pas një përkrahje të mirëfillt dhe dinjitoze. Vitin që lam pas, s'ka nevoj me fol, as për sukseset, as për të arriturat, as për ngecjet, as për dështimet. Viti që po vije tani, u qoftë për hajtë gjithve, që shumë kush e ka festua dhe si madhështi, që është e drejtë e tia, nuk duhet diskutojë në atë drejtim, duhet i thonë vetë vetë estime dhe ju. Për pos shpenzimeve që kemi bërë, për pos udhtimeve që kemi bërë, për pos gjitha atyre tjereve, qëfar kemi qitë ne në tavolinë prej projekteve tona që këtë vit me i realizuar? Qëfar kemi vendosë ne para vetë vetës tonë kusht që këto detyra me i krye dhe në këto relacione dhe në këto rrugë më udhtua dhe që vetë vetën me ngritë dhe me nxjerrë nga një situatë e gjumit, e agonisë, e përtacisë, e dëmbelisë që na ka kaplua deri me tani. Kushtrojmë këto pyetje dhe të tjera të ngjashme me këtë qofshë i gabuar për dynja dhe ahiret, nuk mendoj dhe kam këtë bindje që askush prej nesh diçka të tillë nuk ka vendosur në tavolinën e tij para vetes që këtë vit kam të bërë këtë punë ose atë punë. Por vetëm udhtojmë thjesht çorrazi sy mbyll pa ditë se ku po shkojmë dhe çfarë po na pret. E për këtë krijuesi fuqiplot ka dërguar pejgamber, ka zbrit shpallje për t'i udhëzuar njerëzimin dhe për t'ju treguar se e nesërme atyre duhet jetë një nesërme në të cilën ata duhet të jenë të lumtur. Dhe natyrisht që në Kur'an këtë të nesërme e përmend Allahu Gjellëshanuhu për ditën e gjykimit kur dalin para madhrisë të tij. Por këtë kur e thjeshtësojmë dhe ja kthejmë vetë vetes tonë këtë relacion kohor, po ashtu duhet mendojmë ne, dje çfarë kemi qenë, sot ku jemi, nesër çfarë duhet me qenë. A do të jemi më mirë dhe më fuqishëm se sa dje dhe sot, apo do të jemi më dopt dhe më keq se sa situata e djeshme dhe e sotshme që ne po e përjetojmë. Ky preokupim, kjo situatë nuk ndryshon me fjalë, nuk ndryshon me ahengje, nuk ndryshon me qefe, nuk ndryshon me ufëri.
kjo situatë ndryshon vetëm me dashuri, sinceritet dhe nderë dhe respekt ndaj punës, ndaj angazhimit dhe ndaj asaj që na pret e që ne nuk kemi të e bërë, por duhet për ta punuar dhe në mënyrë që vetvetes t'japim avansin e zhvillimit dhe progresit dhe për ecë përpara me kohën. Dhe ky vit që kemi filluar, shpresojmë që si për të gjithë të tjerët, edhe për neve tjetë një vit i bereqetshëm, një vit i angazhimit, një vit i preokupimit, por ama asesi një vit i tretjes e identitetit tonë për të bërë tjetër kush me gjërat që nuk janë tonat. Elus Allahun Gjellëshanu që të na uzoj në të mirë dhe të mbarë, dhe elus Allahun Gjellëshanu që ndihma ati të jetë me ne dhe jo kundër nesh, dhe elus Allahun Gjellëshanu që ne jemi ata cilët me punën tonë, me djersën tonë, me nderin tonë, me orvatjen, përpjekjen, mundin tonë, të arrim, sigurojmë nderin e miqenjes tonë në këtë botë dhe mbi të gjitha të meritojnë shpërblimin e ti në ditën e gjykimit, insha Allah. E kulu kuli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin.